Mësimi 4. Shkronja B.U. Shkronja B.U. është tingull buzor që nyitohet me mbylljen e buzëve. Leximi i shkronjës B me tri zanorët e shkurtra ose hareket. B.U. me fetha lexohet B. B, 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 B. B.U. me kesra lexohet B. B, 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 B. B.U. me dhamme lexohet Bu. Bu, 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 Bu. Ushtrime gojore. B, B, Bu. B, B, Bu. B, Bu. E, B, U, Bu. I, B, U, B.